Cunlet e prej kur nga sindroma Down, pritet të ndërtohet një fabrik që në mënyrë ata të punsojnë. Drejtoresha e Down Sindrom Kosovës, Sebahate Ajdini Beqiri, tha se iniciativat e tila i motivojnë që të punojnë më shumë për realizimin e të drejtave të personave me sindromën Down. Kompania Frutex dhe Fondacioni Humanitar Golden Eagle kanë hapur fushatën për mbledhjen e mjeteve për ndërtimin e fabrikës, ku do të punsohen personat me nevoja të veçanta. Shaqir Palushi nga Kompania Frutex në ditën botërore të sindromit Down, tha se vendi duhet të ketë përgjegjësi që këta fëmijë të integrohen në punësim. Do të jetë kjo fabrika e parë në Kosovë, por edhe më gjerë, në të cilën do të gjithë procesi do të heqet nga këto persona. Dhe do t'jetë ndërmarrje sociale, do thotë që të gjitha të ardhurat do të shkojnë për të punësuarit. Drejtoresha e Down Sindrom Kosova, Sebahate Ajdini Beqiri, tha se iniciativat e tilla i motivojnë që të punojnë më shumë për realizimin e të drejtave të personave me sindromën Down. Është 21 marsi më i bukur për ne, pikrisht sepse sot po lansohet nga ju, zotri shaqir dhe fondacioni Golden Eagle, projekti për ndërtimin e një fabrike, ku aty do të mundësohet punësimi personave me sindromën Down dhe personave me aftësi të tjera të kufizuar. Afrem Maliqi nga Endikos tha se ndjehet i lumtur që kjo iniciativë e shoqërit po zbatohet dhe implementohet. Ne edhe si persona me aftësi të kufizuara, edhe si shoqata, edhe si vend, me të vërtetë po kalojmë nëpër kohë të vështira, por ky fillim me të vërtetë tregon një sinjal që po pritën ditë e mira. Në këtë fabrik pritet të punsohen 50 punëtorë me sindromën Down.